fundjava që lan pas filmbërësës Morej Raça ja ka sjell një çmim prestigjioz kinematografik. Filmi që rrëfen për dhunën e heshtur në familje, ka arritur të fitoj çmimin special të jurisë në kompeticionin Kinemaja e së ardhmës të Festivalit të Filmit në Kairo. Në edicionin e 40 të festivalit ndërkombëtar në kryeqytetin e Egjiptit, është shfaqur ky film i regjisorës Raça, e cila tregon për një dukuri ku viteve të fundit është përhapur në vendin tonë. Dhe një obligim që cili punë sa më të mira, dije që ky festival është mjaft i rëndësishëm dhe shumë i dashur nga kritika, nga kineastët botror, ku dihet edhe rëndësia e cila ka. Projekti filmik Ajo, që është mbështetur nga Qendra Kinematografike e Kosovës, ishte pjesë e festivalit prestigjioz që organizohet nga Instituti Amerikan i Filmit, i cili mbahet për 10 ditë në Hollywood. Ishte shumë rëndësishme edhe prezenca jonë aty, pas kishte shumë interesim madh nga mediat, nga antarët e Akademisë së Oscars që ishin prezent për të shikuar filmin, nga agent, menaxher të ndryshëm, të cilët shprehen interesim edhe për mua që të jem pjesë e kompanive të tyre dhe të më përfaqësojnë atje, pas ju pëlqej shumë filmi ajo dhe mënyra, stili i filmit dhe tema e guximshme me cilën ky film e trajton. EFI është një nga festivalet më prestigjioze në botë dhe është një ëndër e secilit kinast që të jetë pjesë e këtij festivali, ashtu siç është edhe Cairo International Film Festival. Që nga premiera botërore, filmi Morej Raças ka fituar të drejtën për aplikim në Oscar. Ndërkohë, ajo është shfaqur në 350 kinema, duke depërtuar pranë 100.000 shikuesve. Kemi fillu një kampanjë bashkë me publicistë dhe menaxherë cilët i kemi angazhuar që të jenë pjesë e kampanjës për Oscars. Kemi informacion që filmi po shikohet dhe po pëlqejet jashtëzakonisht shumë nga antarët e jurisë, mirë po ky është për mua është më rëndësi që filmi ka fitu drejtën për aplikim. Raça thot se rëndësishme është që mesazhi i filmit të saj tashmë është shpërndar, ndërkohë ajo është projekti i tretë filmik i saj.